Grup i lirë e Pir Dardan. Kombi i lirë e Pir Dardan është ndër më të vjetit dhe të civilizuarit në Europë. Ne jemi ADN-ja dhe rënja e Europës. Po përse sot në një farë mënyrë ndjeni pak të këmbuzur? Deri më sot, historia jonë vazhdon të deformohet nga shtetet slave, greke dhe maqedonse, arabe dhe turke, ku këto shtete që përmenda, kanë ndërtuar historinë e tyre mbi historinë tonë e lire. Dhe gjithçka e marrë nga liria. Serbia, Greqia, Maqedonia, Malizia dhe pjesë e kondisërueshme e Bullgarisë kanë qenë troje i lire. Koha, luftrat kanë bërë të tyre në kalimin e viteve gjithçka, por ne duam sot të na kthehet identiteti, krenaria dhe historia jonë, si pjesë e Europës që jemi dhe ne që në takon. Të kemi krenarin tonë që edhe ne jemi pjesë e familjes së madhe europiane, me një histori super të lashtë. Dhe kjo është kryesore. Këtë mision e ka pasur dhe ky grupim i lirë e Pir Dardan, i krijuar në 2016, i cili u përhap masivisht në bollën e internetit duke ndërgjegjësuar me mira e me mira i lirë Dardan kudo në botë. Na kanë mashtruar e na kanë vjedhur në fakt në një farë mënyre ne i lirëve. Deri më sot, historia jonë i lire është dhe vazhdon të deformohet nga këto shtete që përmenda më sipër. Pra, deformohet nga slavët, maqedonësit, grekët në bashkëpunim me turqit dhe arabët. Ne ishim një shtet shumë i madh, me shumë toka dhe me shumë histori. Dhe përfunduam në një shtet të vogël që jemi dhe sot, në këtë tokë që kemi ngjerë. Armiku më i madh i kombit i lirë e Pir Dardan, ashtu si dikur edhe sot ka qenë asimilimi. Asimilimi dhe shpopullimi. Kjo është një nga armët më të fuqishme dhe më të forta të serbëve, të grekëve, të cilët e shfrytëzojnë më së miri në favor të tyre këtë gjë. Ne duhet të kthejmë syt nga kultura dhe civilizimi evropian, pjesë e së cilës jemi. Këto shtete në bashkëpunim me një tjetrin në lidhje shumë të ngushtë, dhe aq më shumë me shqiptarët e shumt që kanë pasur gjithmonë në tokën tonë, që kanë lënë pushtimet e vazhdueshme, në bashkëpunim pra të ngushtë me një tjetrin, kanë bërë këtë plan të madh që quhet doktrinë e tyre e ngrejtur, një projekt slav, turk, grek, për shpopullimin dhe asimilimin e lirëve tokë. Ta pra shqiptarësa i kanë blerë, Qamira i kanë blerë serbët dhe grekët. Dhe i kemi kudo sot në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Deri kanë blerë deri në akademik dhe historianues, tanë të shumë të punë akademik, përderisa nuk flasim ashtu siç duhet për këtë të vërtetë të madhe. Europa, duke u ndorur të trusnit të madhe këtyre shteteve slave, të cilat kanë një ndikim të madh faktikisht në Europë, Greku, Serbi, Turqi janë në shtete fuqishme, dhe Europa faktikisht është bërë në shumë raste bashkëpunëtor me këta. Ka dhe ata fajnë e tyre, por në të gjitha dhe ne kemi fajnë tona për orientimin e gabuar që kemi ndjekur dhe vazhdojmë të ndjekim. Pra jo është bërë aleate Europa fajnë me këto shtete. Dhe populli jonë faktikisht ta pra shqiptarësa i kanë blerë Qamira, i kanë blerë serbët dhe grekët. Dhe i kemi kudo sot në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Deri kanë blerë deri në akademik dhe sot e ka humbur identitetin e vet i lirë e Pir Dardan europian. Dhe këtë slavët, serbët dhe grekët e shfrytëzojnë më së miri në favor të tyre. Pra kemi problem të madh në problemin e Qamira. Jemi sklevrë fanatik prej 600 vjetës, pra jemi të vafër dhe anatolak në mendime çdo gjë. Si thot një fjalë e madhe, që likudimi i një populli është të fshish kujtesën e tij, shkatrimi i librave, kulturës dhe historisë së tij.
pastaj të bëm dikë tjetër, të shkruaj libra, të prodhoj një kulturë të re, e të rridhime, e të krijohet histori e re. Prandaj ai popull në atë vend, pra ju i lirë e Pir Dardan, trashëgimtar të pirë mbretit, Aleksandrit të Madh, Gjergj Kastriotit, Konstantinit, Justianit, Gjergj Arianitit, Musi Golemit, Lev Dugagjinit, Muzakës, e shumë të tjere, e qinda perandorëve të mëdhenj ilirë romak, e historisë ilire bizante, e historisë ilire romake, sa atëherë në atë kohë nuk kishte kufi, por kishte perandori, dhe nishin pjesë e kësaj perandorie të madhe që ka më të dëgjuar në botë. Pra ju do të jeni krenar për këtë historinë tuaj. Ne ilirët jemi zemra e Europës, jemi në qendër të saj, prandaj jemi të goditur në çdo anë, si atëherë dhe sot, dhe vazhdojmë të goditemi. Kemi qenë popull trim, fisnik, paqëdasës. Të marrim rastin kur otomanët, arab, luftuan kundër tyre për 25 vjet. Një nga ushtrit më të egra dhe më barbare që njeh Europa. Ky është e populli jonë, që i bëri përballë kësaj ushtrie të madhe. Ilirë kanë qenë popull shumë i zgjuar dhe shumë krenar. Por pushtimi nga Turqia e vuri përballë një dileme të madhe të ekzistencës së vet. Sidomos pas vdekjes së heroit dhe mbretit ton Gjergj Kastrioti. Aty mori një goditje shumë të madhe, sepse e vuri përpara varfërisë të skajshme, e vuri përballë gjenocidit të tmerrshëm. Për fat keq sot vazhdojnë akoma që populli jonë e ka humbur identitetin ilir e Pir Dardan. Do ta rizgjojmë këtë, për këtë prandaj ky grupim ilir e Pir Dardan 2016 ka bërë një punë të madhe në botën e internetit me postime të pafundme për çdo lloj shkrimi për kështjellat, qytetet antike, duke kthyer gjithçka në ADN-n e saj ilire europiane. Dhe në vazhdim, nga 2016. Vdekje e tradhtarëve që nuk e duan vendin ton, ilir. Ne jemi krenar që jemi ilir Dardan, ilir e Pir Dardan. Dhe teoria jonë e madhe është ajo, siç e thamë në fillim, kthimi në ADN ilire e Pire Dardane, e shpëton popullin ton sot dhe jep goditje më të madhe atyre qaqeve anti-shqiptare që nuk na duan, serbe, greke, turke, arabe, të cilat në bashkëpunim me njëri tjetrin, shumë të ngushtë, dhe në bashkëpunim me Haxhi Qamilat që ka këtu, na sulmojnë forcë në ilire Dardane për të na zhdukur. Ky është ai plani i madh që vazhdon të ndiqet edhe sot për shpopullimin dhe asimilimin e ilirëve nga kjo tokë, zëvendësimin e tyre me të ardhur nga lindja, në arab, iranian, sirian, si e si që të asimilohet kjo tokë, dhe tokë tonës të ikin nga kjo tokë, të bien ndjenja e patriotizmit, të bien gjithçka, dhe këtë qaqe ta kemi më të lehtë për ta marrë më pas këtë tokë, ta kemi më të lehtë për ta zaptuar, për ta vjedhur këtë tokë. Prandaj bëj çdo gjë. Patriotët e vërtet, kjo tokë gjithmonë i do, për janë këtë qaqe antishqiptare të fuqishme që gjithmonë nuk i ka lënë shtrek të lirë të vet, dhe i kanë sulmuar. Dhe na ka zili gjithë bota, ti edhe i lirë, sepse historianët tanë dhe akademikët gjithmonë kanë bërë një punë të madhe deri diku nga historia e Gjergj Kastriotit, mbas pushtimit turk dhe mbrapa deri në ditët tona. Kurse historia përpara Gjergj Kastriotit, çfarë ka ndodhur? Jo se nuk është shkruar materiale ka pasur pafund, por që tregohet kush është shkaku që ka ndodhur ky asimilim dhe kjo është popullim, kush është ky plan që ndiqet i këtyre qaqeve të shqiptare, kanë folur në të vërtetë shumë pak. Dhe pastaj që janë bërë gabime të tjera fatale. Ne nuk njohim historinë tonë përpara, heronjt e lashtë. Është folur shumë pak. Ku është Herkuli? Ku është djali i tij, Hylis? Një nga djemtë. Ku janë mbretit e parë, perandorët e parë të Ilirisë, pritet shumë pak. Ku janë të heronjt e Trojës, Spartanët, Leka i Madh. Të vjen pastaj që gjithë kishat në Kosovë, të gjithë kishat ilire,
që Serbi me propagandën e vet i ka kthyer në kisha serbe. Dhe në Kosovë për mua do të bëhet një ligj fetar sot, sikur në martëzi dhe të kthehen të gjithë kishat në administrimin e shtetit Dardan. Clintoni e tha, miku më i madh i Dardanëve në Kosovë. E dua këtë vend Dardan për Kosovën. Dhe do jetë gjithmonë deri më i madh në jetën time që kam qëndruar në krah të Dardanëve kosovare. Kundër një spastrimit të madh etnik për liri. Pra, është e vërtet që kosovarët dhe Dardanët e vërtet janë minjos Amerikës dhe du t'jenë të gjithmonë minjos Amerikës dhe këti njeriu të madh. Ne si vend jemi në zemër të Europës. Çdo i lirë sot i del detyrë urgjente që ta përkrahë këtë nisë të madhe të kthimit në atë nënë lirë Dardane e Pirjote, sepse ka një rol shumë të rëndësishëm për kombin tonë. Dhe çdo i lirë sot ka rolin e vet në këtë tokë.